Tablo fotografi dhe instalacione të artistëve të arfirmuar, por dhe praktikantëve të rinë në fushën e artit, janë prezentuar në ekspozitën Expo Party. Ky është viti i 4 që organizohet një ekspozitë e tillë arteve pamore. Sipas organizatorit David Kryemadhi, në këto piktura, vizatime, fotografi e instalacione paraqiten rryma nga më të ndryshmet. Kjo ekspozitë titullohet Expo Party, sepse është dhe ekspozitë edhe party, si thosh 50-50, gjysë për gjysë. Ideja ishte imja, kjo është ekspozita e katërt, do më thënë që apë bashkë me shokë të mi, dhe këtu janë shumë akademik që kanë marru shkolla, gjashtu dhe unë që po marru jashtë, plus përsa ka dhe kursantët tonë që janë të zënës më të vigjës, dhe më ndohet bërë ati shkat këndshme gjithë bashkë. Pastaj ka mix media, si thush ka rryma nga më të ndryshmet, larmi ndryshme, dhe duhet dilja dhe që nga to limitet e ekspozitës, formalitetet e ekspozitës, bërë ati diçka ndryshme. Ndërkohë, Fjorda Likaj, fotografe, ka pasqyruar në këtë ekspozitë momente të shënuara nga ngjarjet më të fundit të regjistruara në vendin tonë. Merrem me fotografi, kam rreth 2 vite. Fotot e mia më tepër janë konceptuale. Shprehin ndodhi të ndryshme të jetës tonë. Ngjarjet që kanë ndodhur këtu në Shqipëri kohë të fundit, siç ishin armët kimike apo mënyra se si po menaxhohet shteti jonë. Pikturat dhe fotografitë e 14 artistëve dhe nxënësve të shkollave nënvjeçare dhe të mesme të qytetit kanë pasur mundësi të vëzhgohen nga Ardarsi Dursang gjatë mbrëmjes së të dielës. Ekspozita do të qëndrojë e hapur disa ditë me radhë.